gjykata do të diskutonte si kompetencën ose mos kompetencën dhe do ja kërkonte gjykatës lart të gjë. Dhe gjykata lart mund ta kalonte këtë çështje pastaj te spaku të gjykojë atë etj. Kjo është tjetër çështje. Po jo në mes vetimit të. Ja ta japun fjalën. Po mirë, nëse ju thoni që Rama e kontrollon drejtsinë, çfarë nevoje ka pastaj që të bëjë deklarata? Është prokurori i Tiranës, tha që është prokurori pashkrukurizore, tha. Po nisi një anë, çava. Po bëj një fjalë. Prokurori i Tiranës pashkrukurizore. Ose merrni Ramën as për politikan thjesht. Budalla nuk është jo. Është maksimumi intrigës politike dhe kjo nuk është gjë e mirë, është gjë shumë negative në politikë. Është njëri që ka mësuar ta përdor keq çdo gjë. Çdo formë pushteti, aq më tepër kur e kontrollon të gjithë. Kështu që mos si ja vlen të analizojmë pse e tha këtë. Tani kur bësh reforma në drejtësi, pak në personalisht në atë komision, në cilësinë në kryetarit komisionit, kam thënë këtë gjë. Që Rama po përpiqet të ndërtoj imunitetin gjyqësor. Nuk edhe kur vaksinohen njerëzit, nuk vaksinohen 100% e popullatës. 80% vaksinohet, se me shpresje 20% që është jashtë kontrollit, do të kontrollohet nga kjo 80% që tjetër. Dhe ajo që ne po shohim sot është përpjekja për të zëvendësuar gjyqtarët dhe prokurorët me njerëz që duan ne. Më kujtohet me shumë nuk kam për të harruar kurrë një pritje në një nga ambasadat kryesore për një çështje drejtësisë që bësh. Isha i ftuar dhe unë në nëntorin e vitit 2021. Ajo që më bëri përshtypje ishte i vetmi që ishte i djathtë. Përveç se të gjithë ishin juristë aty. Keni fjalën për ambasadën amerikane. Ishin të gjithë juristë aty. Përfshir kolegët mi deputet që ishin të majtë të Partisë Socialiste, por ishte çuditshme se si ishin mbledhur të gjithë në një vend. Një pjesë më i kam miq, koleg, i respektoj shumë, po gjithmaj. Çfarë do të? Pa ishte sistemi i drejtësisë i ri i mbledhur gjithë në një dhomë, Tani, në momentin kur do të shkojë një çështje penale dhe sistemi ka 78% prokurorë që i ka vënë Edi Rama, të paktën për një periudhë caktuar, apo dhe gjyqtar të tillë. Do të kontrollojë. Çështja është nuk mund mos t'ia mbyllin dot. Por ja zvoglojnë, ndajnë me copat vogla, e vonojnë, e managjojnë çështjen, duket më e vogël, kapin dikë tjetër. Nga ana tjetër Rama bën diçka tjetër, duke marr pushtetin me duke vjedh votën dhe kontrollon pushtetin dhe gjithmonë e më fort si kontroll pushteti. Ai jo vetëm që i intimidon gjyqësorin, qoftë ata individ, prokuror individual që mundoi ta bëjë një hap më përpara, e intimidon në një formë ose një tjetër. Pushteti është gjithmonë shumë i madh. Për më tepër pushteti që ka ky kryeminist. Dhe ç'a ndodh? Po ja jep pra në vetë ja hedhi gazelën atë ose ku diun në ushqimin. Ushqimin. Po. Një në një të vetme e ndan një herë një kofsh, një herë një tjetër, një pra të gjithë këta ka dy situata. Është zoti Gogu që thotë e mbaj gojën mbyllur dhe në fund fundit e më mban se nuk komentoj vendimet e gjykatave në këtë kuptim e mbaj gojën. Kurse ka të tjerë që duhet ta mbajnë gojën mbyllur sepse është çdo gjë që ata thonë mund përdoret kundër tyre në një sallë të gjyqit. Që janë ministra dhe drejtor. Dhe besoj që askujt nuk ka pse t'i bëj çudi me gjithë to zullume që po fillojnë të arrestohen drejtorë njëri mas tjetrit. Por po ta shtyn pak më tepër dorën spaku, shkon ke ministri i linjës. Po nuk shkon dot deri aty se Zele Rama. Po ja kemi rastin e zotit Beqa që përmendi zoti Abilek. Të dy mas sigurimi kanë kishin zoti Bylyk Bashi. Jo një sekondë, edhe Sali Berisha dhe Ilir Beqa mas sigurimi, njëri e respektoi tjetri jo, njëri i përfundon hetimet. Dy janë dy gjëra ndryshme. Pra ai është i pandehur, tjetri si ka përfunduar akoma se është ende në hetim, nuk je personi. Persona e tim nuk je person i pandehur. Kurse i pandehur është një shkallë më e rëndë, shumë më e rëndë. Ju mbyllën hetimet pra prandaj. I pafajshëm mund të jesh prapë në të dyja rastet, por është tjetër situatë. Njëri rrin, njëri arrestohet, tjetri vjet jashtë. Të dy me masë sigurimi, pra, po mos t'i futem jashtë. Për çfarë? Për dy masë sigurimi të njësoj e kishin. Njëri e respektoi, tjetri jo. Të lutem. Ajo që unë jam duke thënë, për t'i kthesh pronat pronarëve, shkon burr. Të grabisësh paranë shqiptarëve, shkon për shpërdorim, shkon ose arrestohesh me akuzën për korrupsion. Kurse ky tjetri, mos është vendim gjykatë, më është vendim vendimi i spakut se ende nuk është tjetër nivel, pra s'kemi shkuar gjykata. Po, ky tjetri shkon për shpërdorim detyre. Po mira, e dini ju përpjekjen e ethshme që ka filluar që nga dhjetori
të Edi Ramës dhe të gjithë entourazhit të tij juridik për të hequr nga kodi penal shpërdorimin e detyrës. Dhe mundësisht të çohen të gjithë këto shpërdorime të detyrës që të amnistohen nga praktikisht nga. Si me zotin Bylbash, unë uroj që. Jo, madje lapsus atë që tregoi. Dëgjo, pak dëgjo. Shkoani një vend. Shkoani një ambasadë u tha. Dhe nga që ishin ulur, ishin nga që ishin ulur, jo, po e kuptoj që ishin të majtë se ishin bashk apo se ishin arrestuar majtat, ishin ulur majtas. Ishin të gjithë të majtë tek e tek, po të bëjnë impresion. Nga kuptove, jo nga kuptove se ishin bashk apo... Po e njoh gjithë. Do me thëni, se ti e di si thua, isha në një spital, isha në një spital dhe si pas te në spital, o duhet jenë gjithë pacient, o duhet jenë gjithë mjek, o duhet jenë gjithë vizitor. Tani, se në spital ka tani, dhe mjek dhe pacient dhe vizitor, po ti nga që i shikon bashk, që rrin bashk, ua këta janë të tërë pacient. Jo, nuk je duke lexuar ato libra të kopshtit me figura. Është alogjike. Është alogjike. Është po fletë mua. Për shkak se ngre të tila. Nëse më thua që... Po ja vre sa ky shëmbulli që dhe ti. O, zoti Gogu. Ky shëmbulli që dhe ti. Dhe tani, dhe që se të shëmbulli sua, ka njësë nga vjetori në përpjekje e shpërdorimin e detyrës. Se s'mban atë shënim dhe të flasësh kur. Për të hequr shpërdorimin e detyrës. Ndërkohë që ajo çfarë ne kemi nisur dhe do ta çojmë deri në fund. Edhe një herë është burime të ndërkombëtarëve. Me të gjitha burime të ndërkombëtarëve. Me të gjitha instrumentet Edi Rama ka kërkuar që u duhet e shpërdorimit të detyrës. Duhet me arsyetimin dhe arsyetimin, dëgjoj. O zoti Gogu, për drishtu sa të duash mbi xham nuk bën dot gjë. Nuk më dëgjoj edhe një herë. Pse ti ta heqim shpërdorimin e detyrës sepse zbret te xhami te për zoti Gaza është perfekt arsyetimi. Duhet ta heqim. Se mos e heqim bashkëpunimin e detyrës sepse jo diçka alli ka se mos e heqim bashkëpunimin e ju tani ndryshon kodin duhet ta heqim me 35 për shkak të folur në fakt. Ta heqim në televizion. Ta heqim sepse shpërdorimi i detyrës po bën që zyrtarët nuk po firmosin më letra. Po kjo është vërtet. Dani mendje zoti Frik. Jo çfarë. Po pra. Dani mendje që ka shkuar të funksionojë për zoti Gogu. Dani mendje ka të shkuar për sa i përket drejtësisë. Zoti Gogu. O do jeni do mbështesni drejtësinë, o do jeni kundra drejtësia, drejtësia me dy standarde, s'do të ketë kur mbështetjen e Partisë Demokratike. Më dëgjoj. Nuk mundet, ishte iku koha, ka vdekur ajo. Dëgjoj. Vdiq ajo. Drejtësia me dy standarde. Iku ajo. Ta përmendi zoti Abinega. Iku ajo që mbyllte sytë përpara atyre. Ta përmendi zoti Abinega.